Përshëndetje ju, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Gjena dhe në videon e sotme do flas për 10 produkte kozmetike të cilat unë nuk i blem më. Content creator këtu në YouTube, Marina, Fancy by Marina është emri i saj në YouTube, ku unë do lë dhe linkun e kanalit të saj poshtë në description, e cila më komentoi para disa javësh që unë të bëja një video duke përdorur hashtagun yjet e javës, ku të flisja për produkte të cilat unë nuk blija më nga brende të ndryshme, por mendova që mund të mërzisja disa njerëz duke përmendur disa produkte të cilat unë nuk kam qef t'i ble nga kompani të ndryshme dhe mendova që në fakt të flas në përgjithësi për produkte kozmetike të cilat unë nuk i blem më. Dhe gjithashtu gjatë videos do jap arsyet pse unë nuk i blem më këto produkte dhe me çfarë i kam zvendësuar ato. Kështu që nëse edhe ju doni të bëni një pjesë të videove të mia në këtë mënyrë dhe unë të filmoj, pse jo, videot që ju sugjeroni, komentoni poshtë duke përdorur hashtagun yjet e javës dhe çdo javë unë do lexoj njërin nga komentet tuaj, ku mund të ketë sugjerime ose dhe pyetje, çfarë të doni ju, dhe do i diskutojmë në videot e ardhshme. Kështu që mos harroni, komentoni poshtë, gjithashtu jepini një like kësaj video nëse ju pëlqen. Mos harroni të bëni dhe subscribe dhe të shtypni këmbanën e vogël që të njoftoheni sa herë që unë postoj video. Dhe nga këtë jetutje unë do mundohem shumë që të filmoj 2 herë në javë. Jam munduar për gjatë muajit tetor që të postoj 2 herë në javë, të hënave dhe të premteve. Zakonisht nga ora 7:48, po mundojnë që të rregulloj pak të orarin, por gjithsesi nëse doni të merrni njoftimin, shtypni këmbanën e vogël dhe tani pa humbur kohë le të nisim me videon. Dhe ndër produktet që unë nuk ble më, kjo është e para në listën time, janë paletat e mëdha. Siç është kjo nga Morphe, e kam pësuar një herë duke marrë një palet kaq të madhe me kaq shumë ngjyra, edhe se në momentin kur unë e kam marrë këtë palet, nuk është se kisha paleta të tjera të mira, të cilët mund të krijoja luke të ndryshme, dhe kjo në fakt është një ndër paletat e Morphe, do thoja unë, jo se kam bler unë dhe e kam, por ama mendoj se është një ndër paletat e Morphit ku merr një lloj variacioni ngjyrash, ku ke ngjyrat e ngrohta dhe ngjyrat e ftohta, gjithashtu ke dhe shumë ngjyra mat, të cilat performojnë relativisht mirë, nuk janë dhe aq shumë keq. Por tani shoh koleksioni im është rritur shumë. Unë këtë palet zërë se nuk e përdor fare dhe madje ato ngjyrat e mëdha atje në mes, unë i përdor më shumë për bronzer dhe janë një palet e mirë kur kam edhe klient për shembull, sepse funksionojnë shumë bukur edhe si bronzera, janë goxha të pigmentuar dhe kanë një variacion ngjyrash që i përshtaten çdo lloj tonaliteti lëkure. Por përveç kësaj gjëje unë rrallë e përdor këtë palet, më pëlqen shumë kur e kam marrë dhe e përdorja vazhdimisht, se të gjithë luket e mia në fillimet e mia janë realizuar vetëm me këtë palet, më pas koleksioni im u rrit dhe aty filloi që unë të pëlqeja më shumë paletat që janë të vogla dhe kryesisht paletat e mia të preferuara tani janë paleta kaq të vogla me 9 ngjyra, si kjo e Hudës dhe më duket shumë kompakte. Janë ngjyrat që unë preferoj dhe e di që do i përdor vazhdimisht. Kjo njëherë paleta e Hudës është paleta që unë përdor edhe në përditshmëri kur dal, sepse e di që kam një color story që më pëlqen dhe nuk është diçka e hallakatur dhe ka shumë ngjyra të cilat unë nuk do i përdor shpesh. Dhe më pëlqen diçka e tillë. Është e lehtë për të marrë në pushime sepse një palet kaq të madhe të zë shumë vend, sikur e mban në sirtar, gjithashtu edhe kur e merr me vete, zakonisht nuk kemi shumë hapësirë të madhe kur shkojmë me pushime, kështu që nuk dua që një vend të madh të ma zëri dhe paleta. Gjithashtu paletat të tjera të cilat më pëlqejnë shumë të marr, janë dhe paletat që janë me 15 ngjyra ose 16 ngjyra, që janë të vogla, që janë kaq, sepse mund të jetë paleta që janë me 15 dhe 16 ngjyra, që janë goxha të mëdha, dhe paletat të tilla, më pëlqejnë për shembull siç është Odinzai, i cili ka më pak produkt, ku këto rrethoret janë më të vogla, pra relativisht i merrni më pak produkt se një palet që është më e madhe me 15 ngjyra, por ama më pëlqejnë tipet të tilla sepse edhe nuk zën vend dhe unë asnjëherë nuk kam për të përfunduar ngjyrat, kështu që më leverdis më shumë. Edhe kjo për shembull nga Selen Cosmetics është një palet me 15 ngjyra, ka eyeshadow pens që janë të mëdha, nuk janë aq të vogla sa ato Odinzai, por prapë nuk zën shumë vend, është kompakte dhe është e mirë për të marrë edhe në udhëtime. Produkti i dytë është lapsi i vetullave. Unë kam zbuluar nga eksperienca ime që bëj vetullat, se vetullat e mia janë shumë të rralla. Ju zakonisht nuk është se i keni parë ndonjëherë pa lyer vetullat e mia, se kur nis tutorialsit
zakonisht i kam vetulla sepse më hanë shumë kohë dhe janë vetulla që kanë një formë të mirë, kanë formë të mirë vetullat e mia, por problemi është që janë shumë të rralla sikshime dhe më duhet shumë t'i mbush dhe lapsat mua më shkonin maksimumi që unë mund t'i kisha ishte 15 ditë dhe më pas më duhet të blija tjetër. Dhe kam parë që formulat e ndryshme të lapsave të vetullave nuk i përshtateshin mirë edhe vetullave të mia, pra nuk ngjanin daj bukur, sa që ngjajnë tani, që unë përdor këtë nga L'Oreal Paradise, është pomadë dhe është në ngjyrën 104 brunet, është e preferuara ime, unë e përdor kam 2 vite që e kam këtë, dhe deri tani janë në çfarë gjendje është. Dhe nuk është se është shumë e thatë. Sigurisht ju mund të përdorni edhe disa nga ato të Inglotit, për shembull, Ingloti ka disa drops dhe ndihmojnë shumë në zbutjen e produkteve të tilla. Por realisht në këtë unë kam gjetur shpëtim. Bëj 2 vite që e përdor dhe kam harxuar kaq produkt. Është thjesht fantastike, nuk është daj shumë e kushtueshme. Duke marrë parasysh që do zgjat kaq shumë. Unë e kam përdorur vazhdimisht te vitja ime, te klientët dhe nuk është harxuar asnjëherë. Kam vënë re që vetullat e mia duken shumë herë më bukur, më të plota, më natyrale madje, sesa kur përdorja një laps. Dhe realisht nuk është se jam në kërkim të një lapsi vetullash, sepse e di që nuk ka më të mirë se pomadat dhe janë edhe një mënyrë për mos harxuar edhe shumë para te pjesa e vetullave të cilën do, edhe nëse ti nuk vë një full face of makeup, zakonisht vetullat të duajnë që të dukesh më e rregullt. Për mendimin tim të paktën, unë vdes të kem vetullat në rregull në fillim dhe më pas pjesa tjetër vjen natyrshëm dhe do duket bukur. Pra, kjo ishte për sa i përket dhe vetullave. Dhe tani kemi makeup sponges, sfungjerët e make-upit, që nuk janë fare të preferuarit e mi. Unë makeup sponges nuk e përdor asnjëherë, nuk më pëlqen përhapjen e foundationit, nuk është se ka një përhapje atë që unë dua dhe më duket sikur harxoj më shumë kohë sepse unë doja të kem një mbulim më të lartë, për shkak se kam acne scars, edhe se tani nuk e kam më problem që të kem një full coverage. Prap nuk më pëlqen mënyra se si përhapet me sfungjer, gjithashtu ato përmbajnë edhe shumë baktere, sepse sado që ti lash ditë për ditë para çdo përdorimi, më duket sikur prap ajo mban thellë, mban ato mikrobet dhe lëkura ime duke qenë se është akneike, ka shumë problem të pjesën e mikrobeve dhe nuk më pëlqen kjo, gjithashtu edhe kur përdorja te klientët për shembull, akoma më pak higjienike të përdorja një sfungjer të gjithë, kur ndërkohë që kam një forcë, të cilën mund ta laj dhe ta disinfektoj shumë herë më lehtë dhe di që e kam të sigurt dhe nuk përshpërndaj bakterie nga një klient te tjetri, gjithashtu edhe te vetja ime, sepse siç thash, fytyra ime akneike nuk i duronte dot pjesën e sfungjerëve dhe madje më irritoi shumë kur e zvendësova makeup sponge me një furçë, dhe furça ime e parë ka qenë kjo, e cila është pak pistani, normale se e kam përdorur, dhe është një furçë nga Essence, është fshirë, bëj shumë kohë që e kam, është një furçë shumë interesante. Kjo në fakt është për pudra, po mua më pëlqen shumë se sfumon shumë lehtë të gjithë foundationin, dhe gjithashtu tani më pëlqen të përdor edhe këtë që është nga Selene Cosmetics, edhe kjo më pëlqen shumë. Ndryshe nga kjo nga Essence, është se ka më shumë dëndësi dhe ka më shumë qime, ndërsa kjo është pak më lehtë dhe më pëlqen t'i përdor të dyja, për shembull kur kam akne ose vende që unë dua më shumë bulim, përdor këtë dhe më pas se sfumoj më shumë me këtë. Nuk kam pasur asnjëherë nevojë për të përdorur një sfungjer sipër, sepse duke përdorur metodat, besoj se ju kam treguar, shkoni dhe shikojeni videon, do e lë këtu lart, videon ku kam përmendur se si unë e sfumoj foundationin më lehtë, dhe atje kam vënë re që nuk është se më nevojitet edhe një sfungjer sipër. Kam arritur në një teknikë që më pëlqen se si duket lëkura ime vetëm duke përdorur furça. Te pjesa e paletave, gjithashtu nuk do blej asnjëherë paleta të cilat janë vetëm me shkëlqim ose vetëm me ngjyra matë. Ju e dini që unë vdes për ngjyrat me shkëlqim, por ama nuk është se do më pëlqente dhe mendoj se nuk do e përdorja shumë shpesh një paletë që ishte vetëm me ngjyra me shkëlqim. Varet se çfarë formulimi është, por në përgjithësi nuk është se shikoj veten që do tërhiqesha shumë nga një paletë e tillë dhe do e kombinoja me një paletë tjetër. Zakonisht unë pëlqej të përdor një paletë për një look. Disa herë përdor edhe paleta të ndryshme për të krijuar një look, por ndonjëherë është edhe vështirë sepse shumica e njerëzve duan që të dinë për shembull me paletën e hudës çfarë lookesh mund të krijosh.
Pra është dhe pak e vështirë për punën time, por ndonjëherë unë, siç kam krijuar të look, kam përdorur 3 paleta të ndryshme, që ndonjëherë dhe kur e bën një video në YouTube ose në Instagram është pak problem për personat që të ndjekin. Me njëjta gjë edhe për paletat mat, në përgjithësi ngjyrat mat nuk është se i kam prioritet, dua që të kem ngjyra mat që performojnë mirë, kanë ngjyra mat që janë shumë të bukura edhe smohen shumë lehtë. Për shembull te looku i sotëm, unë kam përdorur disa paleta dhe matët kanë ardhur nga paleta e KKW me Marius, injorojeni që është kaq pis. Dhe ngjyrat që unë kam përdorur është Miami dhe Loyalty për ngjyrat mat, të cilat unë i kam janë këto të dyja këtu dhe janë ndër matet e mia të preferuara. Dhe unë këto përdor zërëse gjithmonë nëse dua të krijoj si një look bazik, gjithashtu edhe një smokey eye si ky që kam sot. Pra, e di se ku të gjej në koleksionin tim ngjyra mat që janë shumë të mira dhe nuk është se do më pëlqente shumë të kisha një palet vetëm me ngjyra mat, që janë për shembull zakonisht janë këto që janë në tonalitetet të tokës, po edhe nëse do ishte si ylber me ngjyra vibrante, prap nuk do ishte preferuara ime, do doja që të kishe kombinuar edhe ngjyra me shkëlqim në të. E vetmja paletë që do konsideroja për ta bler, që është me ngjyra mat, është paleta nga Mario, të cilën ka nxjerrë dhe linjën e tij të kozmetikës. Është paleta e vetme që do mendoja që ta merrja për shkak se më pëlqen shumë formulimit e kjo dhe mendoj se atë do e adhuroj dhe vetëm për këtë arsye, por prap edhe atë do e blija vetëm në suportim të Marios dhe që unë e kam shumë qejf këtë paletën dhe ngjyrat në të, sa do më bënte që ta blija, por në përgjithësi nuk është se mendoj që do e përdorja shumë shpesh. Ndoshta do e mbaja vetëm për klientët, po, kjo është e vërtet, ndoshta do e blija vetëm për punë, po jo për përdorim personal. Dhe të kalojmë te pjesa tjetër që janë buskuqet mat, që unë nuk do blija më buskuq mat, kam dy formula që më pëlqejnë shumë. Është ky nga Flor Marie HD Weightless Matte Lipstick, e cila kjo formulë më pëlqen shumë, është shumë e lehtë, nuk është se mi bën buzët shumë keq, dhe gjithashtu kjo nga Wet n Wild që e kam vendosur edhe sot dhe është ndër të preferuaret e mi, buskuqi nga Wet n Wild që unë thjesht e adhuroj dhe është në ngjyrën Berry Tall. Nuk e di pse e pash, sepse e di përmend vetëm këtë përmendje gjithkohës dhe janë të vetmit buskuq mat që realisht rrin mirë në buzën time. Buzët e mia janë shumë të thata, të cilat unë urrej dhe nuk më pëlqen. E kam shumë problem në fakt të mbaj buskuq mat. Për shembull nga Flor Marie, që është goxha edhe i lirë, më ka pëlqyer shumë sepse zëri se nuk ndihet fare, është me vërtet weightless. Por duke kaluar edhe te produkti tjetër, janë buskuqet me ngjyrë të errët, unë kam shumë në koleksionin tim. Dhe të gjitha buskuqet e tjera që kanë, që janë me ngjyrë të errët dhe të fortë, më pëlqejnë shumë formulimet. Problemi është që unë zakonisht fokusohem shumë te pjesa e syve. Siç e shikoni sot, unë kam bërë një smokey eye, zakonisht bëj sy që janë me shumë ngjyra dhe në përgjithësi nuk është se duken bukur me një buzë që është e errët, e kuqe ose vishnje ose ku di unë. Mua më pëlqen shumë si buskuq, për shembull buskuq të kuq unë i adhuroj, por nuk i përdor asnjëherë, shumë rrallë. Mund të shkoni edhe në Instagramin tim dhe të shikoni që mund të kem maksimumi 3 nëse i gjeni, nuk e di, një që kam bërë tani afër që kam bërë me buskuqe, por shumica janë me ngjyrë nude dhe ky që kam vendosur sot, që është buskuqi nga Wet n Wild në ngjyrën Berry Tall dhe ky nga Korth, që është shumë cute dhe është në ngjyrën 05, nuk ka një emër. Dhe këto janë të preferuarit e mi për momentin, më pëlqejnë shumë. Më duket pak e panevojshme që unë të marr buskuq me ngjyrë të errët dhe duhet t'ia them vazhdimisht vetes time që unë nuk duhet të blej më buskuq të errët, sepse seriozisht nuk i përdor, por më pëlqejnë shumë, sidomos ngjyrat e kuqe janë të preferuarat e mia. Dhe tani duhet të heq dorë komplet. Jo me buskuq të errët. Pastaj kemi edhe makeup wipes, pra letrat e lagur për të hequr make-upin. Unë nuk i preferoj më t'i ble, kam një kohë shumë të gjatë që nuk i ble më makeup wipes dhe për arsyen e vetme që lukura ime irritohet, nuk heq make-upin dhe madje është keq për ambientin duke përdorur aq shumë letra të lagura. Unë preferoj që mos të ble më, madje edhe lëkura ime ishte shumë keq kur unë përdorja letra të lagura për ta hequr make-upin, sepse i irritoj shumë nga forca që unë jepja për të hequr make-upin.
dhe gjithashtu dhe ingredientet nuk është sa më pëlqenin shumë, nuk i përshtateshin lëkurës time, madje e thanin dhe lëkura ime mua më vinte që të kroaja lëkurën, aq keq bëhej. Dhe nuk e di pse nuk isha hequr dorë më përpara nga ato kur lëkura ime ishte aq keq, madje kjo ishte edhe problemi që unë nuk isha shumë edukuar për sa i përket kësaj pjese së double cleansing. Dhe ishte problem që unë hiqa make-upin për shumë shpejt kur isha e lodhur, hiqa make-upin me ato dhe thoya që jemi në rregull dhe lëkura ime vazhdoi dhe bëhej më keq, por bëj fatmirësisht bëj shumë kohë që unë nuk e heq më make-upin me letra të lagura dhe si shikoni lëkura ime është shumë mirë. Një make-up kaq të rëndë sa dhe unë, është mirë që duhet bërë double cleanse, përveç se përdor një micellar water për të hequr make-upin si fillim, unë e laj edhe 2 herë me larsin tim lëkurën që të jem e sigurt që unë kam hequr çdo lloj gjëje dhe nuk kam mbetur asnjë produkt në fytyrën time, sepse siç e shikoni unë vendos shumë produkt për të dalë në kamerë, shumë make-up dhe më duhet të jem e sigurt që ta heq mirë. Por edhe për njerëz të tjerë që nuk përdorin kaq make-up ose përdorin vetëm së pafam, është mirë që ju të bëni një double cleanse, sepse vetëm me letra të lagura ose me ujë micelar ose vetëm me larës nuk është se do i hiqni komplet të gjithë produktin. Kështu që keni kujdes të pjesë dhe do më besoni që do ketë një ndryshim shumë të madh te pjesa se si do duket lëkura juaj. Tani vazhdojmë tek pjesa e flokëve. Kam vetëm 2 produkte, jemi tek fundi i videos dhe produkti i parë për flokët që unë nuk blej më janë shampot që janë për lëkurë të yndyrshme, për skalp të yndyrshëm. Kam vënë re që nuk është se bëjmë punë. Kam përdorur shumë marka të ndryshme, të shtrenjta dhe të lira dhe nuk është se kam parë një rezultat të kënaqshëm, madje edhe ato që janë profesionale, nuk është se kam pasur një rezultat të mirë të lëkura ime dhe nga gjithë këto eksperienca të ndryshme unë kam arritur në një rutinë që është e kënaqshme për flokun tim të yndyrshëm dhe mundohem që ta kem nën kontroll. Nëse ju jeni kurioz të dini se çfarë rutine unë kam bërë një video para disa muajsh dhe atje mund të shikoni të gjitha këshillat e mia dhe gjithë eksperiencën time për sa i përket produkteve të ndryshme, kështu që shkoni ndiqeni edhe atë nëse jeni kurioz. Siç përmenda, skalpi im është shumë i yndyrshëm. Dhe një produkt tjetër të cilin nuk pëlqej ta kem në rutinën time të kujdesit ndaj flokëve është dhe balsami. Unë balsami nuk e përdor më. Ka vënë re që edhe unë kam flokë shumë të rrallë, i shikoni janë shumë të rrallë dhe shikoj që madje mua më bien shumë, më bëhen më të yndyrshëm. Pas larjes më preferoj të përdor edhe një kristalin që më ndihmon edhe me krerjen e flokëve dhe mbrojtjen nga nxehtësia kur i stiloj. Kështu që nuk e kam parë më të nevojshme që të kem një balsam, madje shikoj që flokët e mi janë më të shëndetshëm, nuk bien aq shumë dhe vetë yndyrnat që prodhon skalpi jon janë shumë të nevojshme për mirëqenien e flokut dhe që ai të jetë sa më i shëndetshëm, sidomos kur kemi flokë të dekoloruar, është mirë që t'i lajmë pak më rrallë se që i lanem zakonisht, që në këtë mënyrë të zbutet dhe madje nga dekolorimi, sepse e thith atë yndyrë, kam vënë re që flokët e mi nuk është se yndyrosen aq shpesh dhe kjo më pëlqen shumë, prandaj unë vazhdoj të dekoloroj dhe prandaj vazhdoj që të jem gjithmonë bjonde. Se flokët e mi duken më të shëndetshëm kur janë bjondë sesa kur unë i kam në ngjyrën time natyrale. Pra, kjo ju ishte i gjitha, shpresoj që mos të kem lënë asgjë pa përmendur dhe kjo është eksperienca ime personale me disa produkte, të cilat me mua nuk është se kanë funksionuar dhe unë nuk është se do i riblija prap, por gjithsesi nëse ju i përdorni nuk do të thotë që duhet të ndaloni së përdorur nga që e thash unë. Këto janë vendimet e mia dhe ashtu siç bëj unë make-upin ose se si unë kujdesim për flokët për shembull. Pra, këto janë vetëm nga eksperiencat e mia personale, çfarë unë nuk do blija dhe do më pëlqente shumë të dija dhe ju çfarë produktesh nuk do blinit më ose nëse janë të njëjtat me të miat ose për shembull çfarë nga këto produkte për ju funksionojnë shumë mirë, gjithashtu do doja të dija edhe këtë. Dhe mos harroni që të komentoni poshtë një sugjerim, një pyetje duke përdorur hashtagun yjet e javës, sepse çdo video unë do përgjigjem dhe do flas për sugjerimet tuaja. Kështu që mos harroni, bëni dhe like kësaj videoje, pse jo, do ndihmonte shumë dhe subscribe që të shikoni më shumë video nga unë. Ishte i gjitha dhe bashkë jemi në videon tjetër. Bye!